Qmimi grurit në bursën e chicago është rritur në sesionin trektarë të ditës e martë për i shqetësimeve në në shtetet e bashkuara, si pasoj e thadosirave në rajonin e rritjes, dhe për një ndalimit të dërgesave të drithrave nga eksportuas i kryesor Rusia të kishë vendet sovjetike. Misri dhe soja ranë gjithashtu për i shqetësimeve se konsumatori kryesor Kina mund të zbusë kërkesën për i rikëthimi të Covid-19 atje. Kontrata ma aktive në bursën e lëndve të parat të chicago u rrit me 1.4% në 10.85 dolar për shinik, pas i ra me 15% në 4 trektit e më pashme. Rusia ndaloj përkosisht eksportet drithra vendajish vendeve sovjetike ditë në hën, si dhe shumicën e eksporteve të sheqerit, por një minister i lartë tha se do të vazhdoj të ofroj licensat të veçantat e eksportit në dhe trektarve brenda kuotave aktuale. Përkesimi i thadësirave në fushat jugore në shtetet e bashkuara, po kërcenon të korat e dimrit e rajonit në një periud ku krize në Ukrajin po të furnizimet botrore. Misri ra 0.77% në 7.22 dolar për shinik dhe soja humbi 0.87% në 16.56 dolar. Kërkesa në fatë mund të bjerë në kinë, dërko që rastet me Covid 19 janë rritur me një normë alarmuese dhe kjo mund të detyroj Pekinin që të vendosë më shumë masa kufizuese. Soja ka qenë gjithashtu në në presion, dërko që rënja të shmimeve të vajtë të palmës dhe të sojës kanë reduktuar marqët një avën që kaloj. Kontrata malajziane e vajtë të palmës rra 3% ditën e martë, duke zjeruar humbjet në sesionin e 4 të radazi. Tregu për monitoron gjithashtu progresi në bisedimet për pache mes Rusis dhe Ukrajinës si pas analistve. Presidenti Volodymyr Zelenski tha në mbrëmjet e sëhënës se negociatet me Rusin do të vazhdojnë edhe në ditën e martë.